Mëngjesi Shqipëri. Sot ndodhe me një këngëtare shumë të dashur për ju. Ajo ka lançuar në treg këngën e saj më të fundit. Këndon këngë tradicionale, por edhe nga ato baladat që dhe ju, shumë prej jush i kanë qejf t'i dëgjojnë. Unë jam këtu me Vojsava Alin. Përshëndetje. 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 Kënaqësi të jem me ju. Faleminderit për ftesën. Kënga juaj më e fundit është 7 çika të Gasurit. Një këngë shumë e bukur, por cili është mesazhi që ju keni zgjedhur të përcjellni pas kësaj kënge? Kjo është një këngë tipike tradicionale, ku teksti është i përpunuar në bazë të disa fjalëve shumë të bukura, shprehjeve të dashurisë të thëna në kohë shumë të hershme. Ku djali i thot vajzës 7 çika të Kasyri në dialektin ton pra të jugut, çikat janë drita, sikur dritat i Iberit, pra të ndin ndriçon syri, por ka 7 drita. Pra aq shumë e verboi syri vajzës djalin saqë i ngriti këtë këngë me këtë titull. Teksti është shkruar nga ju. Teksti është përpunuar nga unë, domethënë ka pjesë të krimit nga unë, ka pjesë të marrës, siç e thash, nga shprehje të popullit, pa një autor të përcaktuar, se nëse do kisha një autor të përcaktuar, do kisha shkruar emrin, por janë pjesë nga fjalë të ndryshme dashurie të hershme. Pra kjo këngë dedikohet vajzave. Pa diskutim, është një ngacmim me flirt i vogël midis një djali dhe një vajze. Një vajze, shumë e bukur. Po mirë, tani se po flasim për këngën, por do na këndosh pak refrenin që ta dëgjoj dhe publiku, që tani kanë dëgjuar ata, por... Pa tjetër, me kënajsi. Moje mirë, pikë floriri, shtatë qika të kasiri, të feksin, si që vahiri, erë mira, erë bliri. Shumë e bukur. Faleminderit. Më pëlqen një gjë në lidhje me tekstet e vjetra, sepse çdo kompliment që bëhet lidhet me natyrën, me atë që ka krijuar Zoti. Pra dritën e syrit e krahason me ngjyrat e ylberit, erën e mirë e krahason me erën e blirit të bimëve. Është një gjë që sot nuk shkon në përmend askush për dikujt. Nuk e di se preferohen, më po në këngë preferohen akoma. Mirë, këngët të bëjnë dhe për vetët. Mbase dhe shprehin mangë të këngës. Do. Mbase? Po, si është pritur kënga deri më tani, se nuk ka dhe shumë ditë, 4 ditë? Po, fillimisht duket mirë. Ngrohtë, e dashur, edhe e pëlqyer nga publiku, të paktën për fillime, sepse siç e the, është herët, e kanë përqafuar mirë. Ato mesazhet e para që ke marrë, kryesisht pozitive. Kryesisht pozitive. Kanë qenë nga ato këngë që deri tani nuk kam pasur një mesazh, po them negativ, por një koment ndoshta dhe kritik. Akoma se kam marr. Normalisht kritikat janë të hapura, por që deri tani jemi në këto nivele të komenteve. Ju këndoni më shumë këngë tradicionale, por edhe baladat që i keni pjesë tuajën. Po ku i gjeni më shumë veten? Unë mundam të këndoj këngë shqip. Jam profilizuar të muzika tradicionale populore, pa diskutim, kam investuar, por kryesisht këndoj këngë tradicionale dhe këngën shqiptare, pra muzikën e letë shqiptare, që ndërto përfshjet edhe baladat që ti të pëlqejnë. Çfarë të frymëzon kur bën këto testet e këngës, se të gjithë artistët e kanë nga një frymëzim pjesë të tyre? Tek muzika popullore më frymëzon pa diskutim puna, pra publiku im. Shikoj se çfarë mund t'i ofroj, çfarë kërkon më së tepërmi. Kur vjen puna tek baladat, nuk është se gjithmonë mund të kesh një frymëzim personal, se unë faleminderit Zotit jam e martuar për 16 vitesh dhe nëse shkruaj një balad për një ndarje nuk do të thotë që pa diskutim e kam përjetuar vetë, mund të jetë përjetimi një miku tim ose mund të jetë një histori filmi që e kam parë dhe më ka ngelë në mendje, mund të jetë një këngë që e kam pasur qejf, edhe mund të jetë muzë për mua për ndërtimin e një historie dhimbshme dashurie. Dashur pa dashur, ne si popull, jo se vuajm shumë, s'do thosha që vuajm shumë, por i duam shumë këto baladat e ndarjes, edhe mundohemi ta gjejmë atë një formulë të ndërtimit të një fabule për një balad. Po cilën këngë do ta veçojë më shumë? Që është e preferuara e... Nga të mijat apo në përgjithsi? Në përgjithsi, por edhe nga tuajat. Shiko, të zgjedh vetëm një këngë nuk është
e lehtë. Artisti nuk i ndan gjërat e veta. Po ka se ti, nuk besoj se ti ke vetëm një këngë që të pëlqen në repertorin tënd të dëgjimit. Jan pa fund. Pikërisht. Po, nëse do zgjidhja një nga të mijat, që ka diçka që shpreh një histori tuaje apo që keni shumë për zemër. Shiko, nga muzika tradicionale, kënga që do zgjidhja nga të mijat është kënga me titullin Familja mbi gjithçka. Pa diskutim, është primaria në jetën time, familja, dhe të ndërtoja një këngë me këtë titull, për mua është trofeu i jetës time. Do të thënë është nuk bëj një të dytë në lidhje me këtë pjesë. Këtë klipi kam bërë dhe familjarët e mi, e ka qenë shumë e veçantë si gjë. Edhe do ngelet nga ato pikat e mia të dobta, kurse kur flasim për muzikë ne letë, kjo që sa po thash, pra pika ime si dobët. Familjarët kur the që doin një pjesë e klipit, o kishin shumë dëshirë, nuk kishin shumë informacion se si realizoheshte. Në fillim e nisën me qef, pastaj më lodhën pak them drejtën se ka qenë pak ftohtë, ka qenë më i shkurt mos gaboj. I lodha pak sepse xhirimet nuk janë të lehta. Por e shijuan. Sot që shikoj rezultatin, vazhdim ta shijojmë njësoj si ditën e parë. Muam vjen mirë që të kemi një kujtim me ata, sidoqoftë. Është shumë e bukur, do ngjelet gjithmonë. Ju i keni nisur karrierën tuaj që vogël, që merrni me sa vite ju bën tashmë në muzikë. Për të drejtën, unë kam filluar të merrem muzikë në moshën 15 vjeçare kur kam shkuar në liceum artistik. Më përpara këndoja për qejfin tim, por nuk është se ishte dikush të më orientonte saktësisht dhe konkretisht ose të më kuptonte që unë kisha një zë apo një talent. E kam thënë dhe më herët edhe dua ta them prapë që ka qenë mësuesi im i matematikës në klasën e 8 që më ka pikasur dhe më thoshte ti do shkosh në shkollën e muzikës. Unë nuk e dija që kisha një talent, nuk e dija që kishte një shkollë muzike, por fat keq, informacioni ishte i pakët. Por dua ta falenderoj me shpirt, ndjen keq që nuk e kam takuar qysh atëherë, domethënë u bën shumë vite. Edhe ka qenë shtysa ime e parë dhe më bën nostalgjike sa e rekujtoj dhe do doja shumë ta përshëndesja. Profesor Petriti. Gjithsesi ai të ndjek edhe nuk e di nëse më ndjek, nuk e di nëse jeton, ka qenë moshë e madhe kur e madhe. Kam mbush 60 vjeç kur un kam qenë në klasë të 8. Nuk e bëj dot llogarinë e viteve, uroj shumë që të jetë në jetë dhe do të zgjëra shumë të takoja edhe një herë. Po gjithsesi po e përshëndes të mirënjohjen që më ka dhënë. Dhe me që jam tek mirënjohja jo vetëm profesor Petritin, po doja të falenderoja edhe profesor Gjeral Angonin, i cili për fat keq nuk jeton më. Dhe vërtet ndihem goxha keq që s'munda të takoja edhe një herë, nuk e di pse u vra nostalgjike. Por që dua ta falenderoj publikisht për gjithë punën e palosme që ka bërë, që unë të merja rrugën e duhur dhe mësimet e para dhe me vend përsa i përket kantës. Unë di që ju keni dashur më shumë, keni dashur dhe mjekësin të vazhdojni, por e keni lëngë për muzikën, pëse nuk i vazhdoa të dyja, po? Po, ishte kjo këmbullja pra e profesor Petritit, sepse unë nuk e kisha idenë, si shtë thash, dhe dëshira ime madhe ishte që të meresha me mjekësin, konkretisht doja kirurgji, nuk e di pse. Më thënë ka qënë një shkëndik shto, prindit më lanë të lirë dhe për këti falenderoj më thanë zgjithë të shkosh ku të duash. Nëse dëshiron shkon shko muzike, nëse dëshiron shkon në gjimnas për gjithëshën që më pas të vazhdoja universitetin dhe këmbët më quen vetë vetë ju në lice. Ashtë e vështirë për ju të jeni një personajsh publik? E vështirë. Nuk do thuja e vështirë, po ka ato problematikat e veta, mungesa e privatsisë. Jo, në tonet më dhaja të larta shumë, por që kemi ato kufizime tonat vogla, që si realizojmë do të kur je pak më i njohur edhe kur je një njeri normal edhe do të bësh diçka, qoftë edhe një bisedë të duke qeshur me zë të lartë me mikeshën tënde apo me motrën tënde në rrugë, këto janë kufizime të vogla që nuk pra i bindo. Pra të mungon pak privatësia, pak. U po mendoj tani që bisedën ta zhvillojmë edhe në një këngë tjetër, duke ecur. Se jo, me kënaqësi. Okej. Okay. Ju sa po keni lançuar këngën e fundit, po tani ne jemi kurios të dim nëse do ketë këngë të reja, afër, realizume. A zbulosh pak detaje apo? Pa diskutim që
Ne nuk bëjmë një projekt dhe pastaj mendojmë që do ndalojmë aty, sigurisht që po. Sigurisht që po, ne mundohemi të jemi sistematik me tregun, por që ajo që mundohemi dhe na mundon më së tepërmi është që të gjej materialin e dukur pra një këngë të bukur që të na shijoj ne dhe të pa diskutim t'ju shijoj dhe juve. Kur vjen gati ky material, pa diskutim që publikojmë. Ne presim, të gjithë presim publiku presim. Edhe ne punojmë. Një pjesë shumë e rëndësishme e juaj është edhe bashkëshorti juaj, Vani Rushiti. Patjetër. Sa mbështetës është? E di që është mbështetës, po të na i thoni edhe ju vetë sa mbështetës është ai tek ju dhe si e ndani punën? Nuk do ta quaj mbështetje, do ta quaja gjithçka, sepse në pjesën profesionale, po e lëm për momentin ata anën personale, por në anën profesionale, unë dhe Vani jemi ndërtuar së bashku. Do të thënë, nuk mund të jetë thjesht një mbështetje kur unë jam pjesë e atij dhe ai është pjesë e imja. Do të thënë, mua nuk më shikon pa Vanin dhe Vani nuk e shikon pa mua. Po, tani përveç pjesës profesionale, si është Vani si bashkëshort për shembull? Është romantik, është tip që dhe surprizon. Është Vani është një djalë i qetë, kryesisht, tolerant, i komunikushëm, do ta quaja romantik. Po, van, duke qenë që ka natyrën e qetë, është një djalë romantik. Po, dhe natyrë artisti, se gjithmonë thonë artistët janë pak romantik në... Po, pa diskutim, sepse doza ndjeshmërisë dhe në artistës është pak me lartë, që që në ndjenë qik më shumë, ose thuat kështu të paktën. Realisht kam fatin të që unë jam e bekuar që gjysmën time të zemrës e kam edhe gjysmën time të punës. Pra, si anën profesionale dhe ato personale i kam në një dhe kjo... Në të soni njëri tjetëri. Pa diskutim që po. Pa diskutim që po. Kjo më bëndë ndje me fatë për te. Vani nuk këndon, besoj. Vani këndon për qefin e vetë, pëlqen shumë polifonin. Po mirë bashkë, do të bëni ndo një... A, jo, nuk guxon. Se? Deri këtu nuk guxon, jo. Bashkë këndojmë në ambientet e studios, në makinë. Po, dhe ndjekë si tuaj... Nuk ndjetë shumë komod të kë nga kësho e mirë fill të do me thëmë. Vani ishtë mësë të e përmi i profilizuar të kompozimi. Do keshë ndo një bashkë punime ndo një artist? Ose me këtë do dojë të bashkë punoje për shëmbu? Që mund të dëgjoj publikisht edhe? Që ko, duat jemi sinqerte dhe akoma të them të drejtën nuk e kam menduar një bashkëpunim për disa arsye profesionale. Jo se jam selektive apo kush e di se çfarë, por thjesht bashkëpunimi sjellin marrëdhënien e punës dhe duhet menduar mirë një bashkëpunim se me kë duhet realizuar. Por që jam e hapur, kam menduar, kemi bërë një listë me Vani dhe jemi duke e përbunuar iden se si, qysh, tek, kur, edhe me kë. Ju merr një pjesë në koncerte, kërkoni gjithashtu shumë edhe në dasma. Çfarë shumë? Kërkoni shumë në dasma. A kërkohemi? Kërkoheni shumë në dasma. Po. Po, tani, se ne gazetarë kemi qef të bëjmë pak ato pytet nga cilës, apo... Varet se e prisit dhe ju. Sa jeni paguar në një dasmë? Sa janë paguar në një dasmë? Shifra me lartë. Po thuaj se të gjithë këngëtarët kanë një çmim të fiks, se mund ta quaj fiks, që vendosen për dasmën apo për koncertin. Normalisht brenda atij çmimi përfshihet pagesa e të gjithë grupit, pra bendit. Nuk është se pagesën e merr vetëm Vojsava, por normalisht kur ka klarinetist, organist, DJ, foni, një këngëtar tjetër që mund të jetë bashkëpunëtor në atë dasmë, domethënë është një ekip i gjithë i cili paguhet brenda asaj shifre që ne kemi vendosur ti vendosim punës tonë. Cila zonë ju kërkon më shumë në dasma? Po, kryesisht jugu. Normalisht ne jam profilizuar për muzikën e jugut, por që nuk është se s'kam pasur dasma në Shqipërinë e Mesme apo dasma të kombinuara Kosovë, Shqipëri. Kur them jug, përfshi Korçë, Berat, Fier, Vlorë, Gjirokastër, Tepelen, Sarandë, nuk dua të harroj ndonjërin, sorry, por që kemi edhe Këngë veriu. Po diskutim. Mund të vendoni apo më shumë e profilizuar te këto
të jugut. Profilizimi dhe investimi pa diskutim që është në jug. Si shtash kam pas bashkëpunime, ose krushqi në dasma që kanë qenë nga veriu. Edhe normal që unë nuk mund t'i këndoj si një verior pa diskutim, sepse se cili ka atë të veçantën e vetë, por mundohem, duke qenë që i kam edhe qejf, i këndoj me shumë dashuri, ato këngë që mendoj që më rrinë. Të këndoj një këngë nga këto tradicionale të tuajën? Tradicionale të mija. Këtë keni në mundje tani që mund t'a këndojmë pak këtu? Të jugut? Po, të jugut. Po, të jugut do t'i përshëndesja me një nga këngët që kryesisht më shoqëron në të gjitha eventet e mija, si dasma dhe koncertet. Janë më shumë se një, po këndoj këtë për momentin. Njërë, se të gjitha nuk përmëllit si këndojmë do. Bjetë të bëjmë dasëm në intervjistë. Pa. E vito që më vëre në gjuma, qane dhe qane mu e vito. Vito që më vëre në gjuma, qane dhe qane mu e vito. Gjane, gjane, moj vito. Faleminderit. Shumë bukur. Të gjithë janë kurios se kur Vojsava do bëj një bebe. E keni planifikuar, e keni ndarë kur, apo është në plane të më vonshme? Nuk është se kam një plan, se mendoj që disa gjëra nuk vinë me plan, me zotin para. Por që nuk është se është në plane të largë këta. Do të thotë nuk është në afat kohë të largë këta, që kështu. Akash avash me zotin para. Apo mos ndoshta apo jo. Po na i lekë shumë e pikpyetje. Si tha ju te gjinua, gruaj martuar jam, kam një burrë, tha, nuk i diet. Po sa vam të falenderoj shumë për gjithë tonë që i dedikuat emisionin Mëngjesi Shqipëri. Faleminderit, ishte shumë e këndshme. Do doja shumë që ta mbylli dhe me këngën që edhe unë kam fiksim, pikë dobët. Me kënaqësi, me kënaqësi. Do t'ju përshëndes edhe unë, faleminderit shumë për ftesën, faleminderit të gjithëve që na ndjekin. Faleminderit ju. Zemrën më ke përfalu, oj dashni që më bëne mu. Prej ditës kur u pa i këtë dobë ty të kam. Sa bukur.